Në këtë mënyrë do të kemi një fletore zyrtare të të dyja qeverive, e cila do të publikohet rregullisht në fund të çdo viti për të informuar të gjithë të interesuarit për ecurinë e bashkëpunimit mes nesh. Albini e tha me fjalë të tjera, unë po e them me një shifër. Volumi tregtar mes Shqipërisë dhe Kosovës, kur ne kemi filluar këtë bashkëpunim të afërt, ka qenë 136 milion euro. Një volum qesharak. Sot jemi në 433 milion euro, që nuk është ende volumi që ne kemi ambicien të arrim, e kemi deklaruar ambicien që duam të shkojmë mbi 1 miliard, por është një volum që nuk mund ta quash më të papërfillshëm. Dhe nuk është një shifër me pak domethënie. Është rezultat sigurisht i mundit, i djersës, i ambicies së sipërmarrësve shqiptarë në dy anët, por edhe i lehtësirave dhe i nxitjeve që ne kemi mundur të krijojmë. Dhe kam dhe një lajm për ata që kërkojnë të gjejnë arsye që të bëjnë komente mbi mosmarrveshje dhe mungesë të ecurisë së duhur të punës mes dy qeverive. Me qeverinë aktuale ne kemi shkallën më të lartë të zbatimit të marrveshjeve të nënshkruara, përfshirë dhe marrëveshjet e nënshkruara në të kaluara. Shpresoj që ky të konsiderohet një fakt dhe jo një arsye për të bërë spekulime të tjera të natyrës politike, sepse unë jam tërësisht i pa përfshirë dhe i pa interesuar të përfshihem në jetën politike të Kosovës. Nga ana tjetër, sot kemi ekspozuar në mënyrë shumë konkrete një projekt i cili është pa diskutim projekti më ambicios strategjik i një qeverie të Shqipërisë dhe një qeverie të Kosovës, që është porti i ri i Durrësit dhe porti i that i Prishtinës, një projekt i cili jo vetëm që transformon në mënyrë rrënjësore të gjithë infrastrukturën e zhvillimit tregtar, të marrëdhënieve tregtare mes vendeve. Jo vetëm nxit si asnjë gjë tjetër më parë ekonominë e dy vendeve, por e vendos Shqipërinë së bashku me Kosovën në qendër të një graviteti rajonal dhe e kthen Durrësin në një nga portat më strategjike ekonomike të mesdhëve. Ky është një projekt për cilin njëkohësisht nuk kemi thjesht ekspozuar një video që është rezultati një pune shumë të detajuar një kompanie ndër më prestigjioze në botë, holandeze dhe Royal Asconic, por kemi firmosur bashkarisht financimin e studimit të fizibilitetit për të shkuar pastaj tek projektimi i rrugës Durrës-Prishtinë. Tjetra që besoj është shumë e rëndësishme në këtë 110 vjetor, përpara kësaj mbledhje, në mbledhjen e kaluar kemi rënë dakord me Elbasan për një abetare unike të gjithë shqiptarëve. Abetarja është në një proces të avancuar me një komision të përbashkët ekspertësh. Është përzgjedhur varianti fitus. Tani jemi në fazën e zbatimit dhe uroj dhe shpresoj që së bashku me kryeministrin ne të mund të shpëndajmë abetarët e parë në një kohë
sa më të arsyeshme. Dhe e fundit që kam, por jo për garancia, është dakordësia financiare përsëri me kontribut përbashkët të dy qeverive për shkrimin e enciklopedisë shqiptare. 10 vëllime që do të përmbledhin të gjithë korpusin enciklopedik të popullit shqiptar, të botës shqiptare, të historisë shqiptare, të jetës shqiptare. Më në fund edhe shqiptarët do të kenë një enciklopedi të denjë për vende të civilizuara dhe për shtete që e kanë seriozisht adresimin e rrënjëve të tyre dhe njëkohësisht edhe të ardhmes së tyre. Shumë faleminderit edhe një herë i dashur Albin për mikpritjen. Shumë faleminderit të gjithë antarëve të dy kabineteve që përpos të gjithë problematikave dhe punëve të tjera i janë përkushtuar edhe kësaj punët përbashkët. Është krijuar një sinergji mjaft pozitive dhe nuk mund të lë pa përmendur në mbyllje e qenin që lehte përpara dy himneve kombëtare, mbase e keni dhe të xhiruar dhe pushoi mbasi u kënduan himnet. Sa po filluan himnet, qeni nuk leu më. Ky është një qen i cili mbetet shumë i rëndësishëm nga kjo ditë, sepse përbën një simbol të lehjeve për arsye të heqje e vëmendje. Por kur ne fokusohemi dhe puna vazhdon, lehjet mbeten mbrapa, si në atë shprehjen e bukur popullore, qenë le të lehin, karvani do të vazhdojë të shkojë përpara.